Në pikën kufitare, nëmërdare, krerë institucionës e familjarë kanë bërë homajër para kivaleve me ekstrat e Kosovarve që u gjetën në Kishëvak të Serbisë. Bazuar në raportin e identifikimit e ekstrat e zhvarosura në Kishëvak, ju përkasin 7 identifikimeve të reja nga masakra e Rezales, si dhe 2 ribashkimeve me ekstrat e zhvarosura vitin e parë nga varreza masive në Rudic të Rashkes. Riadhësimi i shtet trupave të viktimave për realizohet për përkarën e familjarëve institucionit të mjekësisë ligjore, Policisë së Kosovës, Sektorit për Krime Lufte, Ministrisë së Mbrojtjes dhe Komunitetin Ndërkombëtar të Kryqit të Kuq. Vetëm në fazën e dytë të grëmimeve të vazhduar me 5 maj janë gjetur 7 trupa.